Live from Tirana. Live from Tirana. Liria, Lirin. Nuk kam të shenjë se Liria do na duhej shumë kohë të flisnim në fakt për të. Kishim një episod të dytë. Ishte si prodhimi Florence and the Machine, ndërkohë në këtë pjesë të tretë të programit, e cila do të jetë shumë intensive dhe ngjeshur, ne nuk jemi vetëm sepse na ka ardhur një çun shumë i bukur në studio mbi gjitha. Faleminderit. Edhe i talentuar, mos ta lë talentin mbrapa djalit. Jemi me Grinesin. Dhe do kemi dhe Inën, po Ina po na ndjek nga studia e DJ-t për momentin. Edhe Inën e shikoi, ka vënë një kapel të bardhë, dhe mos përmendim brendin. Kemi dy ylla sot në studio, dy yje. Mirë, Ina Kollçaku, ëh, se ka shumë Ina Verdall, po janë ca çik më speciale. Mirë, ishte një hyrje shumë e shkurtër sa për të prezantuar emrat që do të jenë me ne në studio, kështu që rikthehemi vetëm pas pak. I Love You Baby do të visi bashkëpunimi Giovanotti dhe 6PM. Piece of Your Heart, një bashkëpunim i Meduza and the Good Boys, por ta lëmë një jam bashkëpunimi se e kemi studion plot. Plot e përplot me shumë dashuri dhe shumë mirësi. Ky mëngjes gati kjo mesditë nuk mund niste më mirë se kaq. Ina mirë se vjen, Ina Kollçaku, ne pak momente më parë nuk po dinim si do të prezantonim sepse nga psikologe, në konkurrente e përputhen, biznesmene, tani në fund me aktore, çfarë kemi lënë pa përmendur? S'ka problem. Influencer gjithashtu. Mirëse u gjeta, shumë kënaqësi, shumë energji pozitive. I love it. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit që erdhe. Ndërkohë edhe Grinesi, pak më parë të prezantua vetëm si çuni i bukur, por gjithashtu shumë i talentuar me gjërat e tua në platformat sociale. Mirë, sot ne trajtojmë temë e cila është ashtu siç fillon me gjyshkonjat e para, influencers, është me të vërtetë shumë in. Duket sikur është shumë in. Dhe më thatë po thrasim in. Shumë in influencers, hajde Ina. Të shënurit influencere në ditët që po jetojmë, që po shek kjo botë me sy, çfarë do të thotë, pakto nga pikpamja juaj? Dhe linda po bëhesh? Ok, me që e fillua me seksizëm, vazhdo të kej fjallë. Dhe mos prano të thonë që një bukur, kërkon të drejta të. Se i mora si kompliment, gocat. Ok, mirë. Gocat ishte me kompliment që jash dhe. Shu e kemi ngrohtë dhe ne në fillim nga përqente. Është full time job, është një nga gjërat që dua ta nis, domethënë është full time job, sa e mendojnë shumë gjë të thjesht, easy, tani është bërë trend, të them të drejtën, nuk ka njerëz që nuk e quajnë veten influencer, edhe është shumë e thjesht, nuk duhet të lindësh për të bërë influencer, është shumë e thjesht të bëhesh, po ideja është sa të dallohesh nga të tjerët, edhe sa good influence do japësh. Shumë e bukur fjalia, nuk ka njerëz që nuk është influencer. Tani nuk mendon që duhet të ketë ndonjë barrierë që nuk po them të pengoj, sepse nuk kemi ne dhe askush tjetër të drejtë të të mohoj diçka, por të paktën të ketë diçka që bën diferencën ndërmjet të qenurit influencer dhe një person me disa ndjekës apo me një target group caktuar. Tani diferencën e bëjnë njerëzit, domethënë njerëzit po ja japin dhe njerëzit po japin dhe numrin e ndjekësave, njerëzit po japin dhe shtysën këtyre influencerave që të bëhen nëpër këto social media si influencer ti edhe në ditën në jetën e përditshme, influencon shoqërinë tënde, familjen tënde, po ideja është se sa i dashur do bëhesh për publikun dhe çfarë influence do t'i japësh publikut. Mesa kam kuptuar këtë kohë, nuk ka shumë rëndësi çfarë influence jep, siç e the edhe vet numri i followersave bën të vetën. Po për një shpeshherë mund të jetë edhe ndryshe. Domethënë patjetër që un bën një ndarje, ndarja kryesore është blogger nga influencer. Un mendoj që ti nuk mund të bësh influencer. Pra ti ose je një njeri që ke influencë, ose ti thjesht nuk ke influencë dhe i dhe përpjet. E mund të kesh sa do lloj numër ndjekës, mund të bësh foto shumë bukra. Ose ajo që të minë sa ke yllin në ballë. Po, people don't care what you post on Instagram, fatkesisht. Kështu që për mua, pa tjetër që të qenurit influencer, është një njeri që realisht influencon, një njeri që e ka influencën. Nuk është se ti mund ta krijosh. Dhe do bërë një ndryshim shumë i madh midis përmendimin tim midis blogerëve dhe influencerave, sepse pastaj do duhet na të bijem dakord që një njeri përdor 30 lloje kremrash, 50 lloje shamposh etj etj. E kuptoj që vështirësia ekonomike në Shqipëri detyron njerëzit që e kanë full time job që të marrin çfarë do lloj pune, por kjo pastaj nga do kaloj pastaj në temën time, kam ja 10 vjet që merrem me marketing. Kjo më mbet besueshmërinë më vonë ke njerëz. Duhet të ketë një lloj kontrollatori të paktën për cilësinë e gjërave që postohen apo nga njerëzit që postohen, sepse si shteti edhe ti. Mund të bësh pa një person që bën disa foto të bukura dhe bën edhe si skin care terapist i madh apo si dermatolog i jashtëzakonshëm, ndërkohë që deri diku edhe mund të influencojë
pak një target group duke edhe i dëmtuar, vetëm për disa përfitime për shembull. Ekonomia si shkencë sociale, mua më ka intriguar gjithmonë, kam lexuar disa libra kështu si amatore, nuk është se njoh shumë mirë, dhe më kujtohet në një nga teoritë që nuk ka asnjë lloj teori eksakte se çfarë funksionon në treg. Pra, shkenca e ekonomisë dhe marketingut është i fituar si works. Nëse kjo gjëja funksionon në treg, pra ka shitje, ka shitje. Nëse këto njerëzit funksionojnë, thjesht funksionojnë, por unë mendoj që i vetmi rregullator për këtë gjën është vetë tregu. Pra, ajo që më ndodh mua për shembull me bashkëpunimin në Instagram është që përveç se njerëzit kthehen prapë, më sugjerojnë edhe njerëz të tjerë. Sigurisht që ti mund të fillosh të marrësh disa klientë fillimisht, por nëse ata nuk marrin feedbackun që dëshirojnë nga ty, sepse ato paguajnë para që të fitojnë para, pastaj dalin dhe këto çmime të çuditshme që qarkullojnë sot për momentin. Atëherë ti thjesht nuk funksionon, pra ti do marrësh një sasi pune fillimisht, sepse njerëzit do besojnë te ty to begin with, pastaj nuk do të marrin më. Shumë e thjeshtë. Po sa e vështirë është ta krijosh këtë besim nga njerëzit. Kam vështirësinë që është e vështirë për të dy ju që keni arritur deri këtu. Si për Grinesin që e ka filluar që 17 vjeç mos gaboj, dhe si dhe për Inën që ti kur e ke nisur këtë rrugtim? Në fakt nuk marr shumë reklama, zakonisht je selektive apo? Jam tmerrsisht shumë selektive dhe zakonisht zgjedh vetëm gjërat që përshtaten ty. Që unë realisht i bëj dhe por gjithmonë lajmëroj ndjekësit e mi që janë paguar për këtë gjë. Pra, një hashtag ATV, që kjo është një reklam, nuk ka zi të keqe që tjetë një reklam. Absolutisht. Por realisht, unë bëj gjërat që nxjerr gjërat që bëj vetë pse. Sepse kam punuar aq shumë për të ndërtuar atë imazhin dhe besimin te që njerëzit kanë tek unë, sa nuk do ta vija në diskutim, as do ta riskoja për asnjë lloj shumë monetare ose përfitimi tjetër. Pra jam shumë e kujdesshme sepse kam shumë për të humbur, duke ditur që nuk është vetëm kjo puna ime. Shikoj, Ina ti edhe një imazh pak sa më serioze, edhe në treg dhe target grupi për te çdo gjëje që ka të bëjë me lirinë tënde, me llojin e veshjeve apo çdo gjë që ti poston komplet në atë që ndihesh ti mirë, ti ke një imazh serioz. Po për shembull Grinesin dua ta pyes, kushton se ti je edhe më i ri, më i vogël, edhe target grupi ndoshta mund të jetë edhe adoleshent ose a përpiqesh të jesh selektiv ose a mendon që edhe moshatarët e tu janë dhe selektiv? Dhe sa të besojnë? Po, jam selektive dhe unë jam shumë dakord edhe me mendimin e Inës, por është një diçka që nuk mund të japësh vetëm brendet që përdor vetë, se kur bëhet fjala për një sponsor që mund të jetë pije, edhe pse ti nuk e pin një lloj pije, nuk do të thotë që po e reklamove tek ndjekësit e tu, duhet t'i tregosh patjetër që ti e pin atë produkt. Siç edhe ti unë i fus tek hashtagu i promocionit ose sponsorët dhe i lej dhe unë të kuptojnë që është një promocion. Por jo gjithmonë, domethënë jam selektiv te pjesa që këtë nuk e përdor dhe nuk e mirë, po mendon që është fair që ti diçka që nuk do ta pranoje as pak tek vetja jote ta promovosh, se tani ato fjalë klishe janë, ëh, është shumë mirë. Jo, nuk ka aspekt. Nuk po them që të përdorësh një produkt edhe pa e testuar, nuk bëj zakonisht nuk bëj promocione të skin. Jo ti, domethënë vetëm ti në parim, po përgjithsisht ata që përgjithshëm. Po edhe un jam dakord me këtë pjesë, kam parë shumë veta që përdorin këtë krem sot dhe nesër paguhen nga një sponsor tjetër dhe përdorin këtë kremin tjetër që bien kontradiktë me njëra tjetrën. Sepse kjo e shkatëron tregun, e shkatëron dhe fytyrën e njerëzve që ti ke përgjegjësi të bëj blije, domethënë nuk jep pa kaq pa përgjegjësi. Për këtë separat janë shumë të rëndësishme në fund të fundit, por rëndësishme nëse të gjithë do bëheshin për shembull pak sa më selektiv, sikur nga dy produktet e eliminonin, përdorni vetëm një krem dhe jo tre, do të ishte pak më i saktë. Rriti pak në pikpamjen time. Prandaj do të ishte më të besueshëm për njerëzit, kam përshtypjen, në momentin që tregohen kaq selektiv për asaj se shtregoheni dhe ju. Dhe për mua është gjë shumë e mirë. Është zemër, është çështje ekonomike. Pra, okay. Është çështje ekonomike super fjali. Marksi, në fakt, ka pas bërë gjithmonë tekstin tek ekonomia. Mirë, do të shkëputemi një moment për të dëgjuar një këngë shumë të bukur ardhur sfundmi nga një djalë me yll në ballë dhe jo më kot e ka emrin Yll Limani, sepse është kënga e cila ka kryesuar listën edhe top listën 100 këngëve më të mira të klasifikimit shqiptar 9. Live from Tirana. Wow, çfarë sinkroni. Çfarë koordinimi. Perfect. Me energji, me frekuencë. Mirë, vazhdojmë që ndrojmë me të ftuarit tan, me të cilët po diskutonim, dhe nuk kemi asnjë moment të heshtje, sepse është një temë vërtet shumë e gjerë dhe e prekshme mbi gjitha. E ndërkohë dua t'ju pyes që të dyve se çfarë ndryshon influencerat botëror nga ata shqiptar. Për shembull, Kiara Ferani me shoqe. Okay. Apo s'ka shoqe Kiara Ferani? Jo, ka Kiara shoqe. E vetmja gjë që ndryshon është sa shumë lek ato marrin.
numri popullsisë që ato kanë target, sepse çdo që të bësh ti sigurisht për ty shumë më vështirë me 3 milion banorë ja, dhe janë ja 2-3 jashtë. Mm-hmm. Ja po u bëm 5. Ja u bëm të do vën ti 5 më. Nuk të bëjnë dot sa më ka Kiara. Mungojnë mundësit për të krijuar ti marrëdhëniet me brendet e tjerë të tjerë, sepse Kiara është në Itali ku ka lindur praktikisht çdo gjë para se ta kopjonte Franca. Dhe sigurisht që fillon me infrastrukturën, kalon historinë, jo, nuk do kalon. Pra mungon praktikisht çdo gjë ndryshe. Ne kemi këtë vendin tonë të vogël që me aq mundësi sa kemi, të paktën duhet të bëjmë ca gjëra mirë. Po mendoj që keni arritur të krijoni një standard gjithë ju që jeni influencer për Shqipërinë, po flasim. Grines, jeni shumë më afër. Sa influencë mund të ketë një personazh, le ta quajmë kështu, personazh është gjithajo fjalë, po një njerëz që e ndjekin 15,000 vet. 15,000 vet. Ose më shumë bjusa se çdo marri. Varet në çfarë platforme jep atë influencë. Instagrami është ai më gjithë përfshirësi se nga TikToku kanë përshtypjen do shumë punë që të nxjerrësh ndonjë lek. Me thënë të drejtën TikToku është bërë thjesht, është një platformë më thjeshtë se Instagrami, po, në TikTok. Si, dhe... Po, ka më shumë ekspozim, po është ajo që thash, nuk dihet sa influencë ke ti personalisht pastaj te kjo gjë që po bën. Ajo i bit shikohet nga like-et edhe nga numrat e tjera nga instajtet e tjera që po, po like-et nuk janë gjithmonë influence, se unë të bëj një nga to reagimet e mia për një personazh publik që kishte kaput një budallik me brirë në televizion. Dhe ky personazh jo, e thon aty ti? Jo, dhe nuk do ta them, dhe ky personazh i mendoj që kishte tagerin të më kthente mua përgjigje. Më ktheu përgjigje, edhe një përgjigje kështu që numëronte milionat e klikimeve. Edhe nxora unë një video në YouTube How to eat a cake që ishte nja 300 milion. Kështu që kjo është puna e klikime. Patjetër që njerëzit mund të klikojnë ty shumë me miliona, por kjo nuk do të thotë që njerëzit duan të jenë si ty. E duan të vishen si ty, duan dukën si ty. Pjesa like-eve, like-et që marrë unë kur kërcej në rrugë, like-et që marrë kur unë sponsorizoj një brand caktuar, aty shifet influenca që ti e brandit. Po, mund t'jetë nice foto, mund t'a bëj unë like që ti ke nxjerrë një veshje për meshkull, unë e pëlqej, po nuk jam mashkull, nuk e blej dot. Grines, që jo çdo like... a mendon që justifikon çdo gjë pjesa e parave dhe të ardhurave? Për shembull që të bësh çdo gjë sepse rëndom e shohim, ha? Që vetëm për atë çështjen e pagesës janë të gatshëm që të reklamojnë dhe të hanë veten me dhëmb dhe ata që ndjekin. Unë personalisht domethënë refuzoj dita ditës dhe absolutisht edhe pranoj shumë sponsora, por kam dhe shumë brende që i refuzoj dhe mund të kenë dhe pagesën më të lartë se çka kisha imagjinuar për shembull për një video në TikTok ose për diçka. Uh-huh. Nuk dal gjithmonë nga vetja, nuk bëj gjithmonë një brand që nuk e di, nuk do më duhej ta reklamoja apo nuk do ti duhej grup moshave dhe ndjeksa vetmi. Për çfarë nuk jeni ju dakord për influencer si industri? Mm-hmm. Po si? Dhe jo, doja të thoya që unë nuk mendoj që influenca mbetet vetëm tek produktet që ju reklamoni, por mbetet edhe tek mendimet që ju jepni. Domethënë bashkojni dy pyetjet bashkë. Gjeni vet. Muam lindin pyetjet tjetra, ta bëj dhe unë të lutem. Bëje. Do pyesja Grinesit. Të mund na thuash një rast që ke refuzuar se do ta ndaj dhe unë një rast dhe arsyem pse. Do brende konkrete? Jo, se është reklame. Jo me emrin. Do pakundjo patë. Përmeni me raste ka përdit. Thjesht kanë qenë për shembull brende që un faktikisht tani së fundmi kam jam munduar të kapem me biznese se brende që jo vetëm mund do t'i jepja influencë apo një shtys, po do doja brende që t'jen ndërkombëtare ose të jenë marka të njohura apo mos të merrem më me brende si ta them me dyqane lagjesh. Mm-hmm. Nuk kupton se ne folëm edhe pak më parë në publicitet. Okej, okay, rasti që kam refuzuar un ishte pilula dobësimi. Këto njerëzit ishin vjerë shumë inteligjent, pra më kishin marrë mua që isha e dobët që t'i bjerë e kjama. Wow, qëfar marketing. Pa, së kemi parë në njërë në jetë që të shëndosh. Sigurisht që unë refuzova, më dërgoj një shumë të lartë, më thonë, okay, negocojmë. Po jo, nuk do ta them. Jo, nuk do ta them. Valer, më sa nga brendin e ta, shumë se ta. Brendin nuk e kam thënë dhe e refuzova ditë tash. Jo, ishte data dia shumë, më falë që ndërpres. Vetëm për faktin se pagesat paktën për influencers arrin nga
4000 lekë të reja, 5000 lekë të reja, të rinj, më sakt. Lekë. Po ka edhe lekë, po. Euro. Po kam vetëm euro. Jo, 2000 lekë të vjetra, 50000 lekë të vjetra. Ka edhe të tilla pagesa. Shkojnë deri në 5000 euro një story. Shkojnë deri në 5000 euro, gjë që kam përsipi. Më shumë se kaq, ishte shumë. Më shumë se 5000 euro, po atë refuzimi o Kollçaku që çikim. Dhe unë kthej përgjigje edhe i them që nuk mundet sepse në këtë profil nuk bëhet body shaming. Pra, ideja është që ti do të jesh pak koherente. Dhe pastaj kjo goca kishte gënjur dhe kishte thënë që Ina pranoi, po ne nuk e paguanim dot, se na kërkoi një shumë të lartë. Te nga dum kisha, sepse ma kishin sugjeruar, kisha mesazhet në WhatsApp, u shpërndan disa screenshot-e. Sa më pëlqen këto situata. E shuam vetë një influencer e mirë, pra, duke qenë se nuk promovon të tilla, se ishte dhe mesazhi për mbyllës se nuk kemi kohë. Po, atëherë un thjesht kam influencë sepse njerëzit zgjodhen të dëgjojnë atë që the mund shpërndajm fjalën time dhe patjetër që nga kjo gjë un kam përfituar ekonomikisht kaq. Ne të falenderojmë shumë për këtë intervistë kaq bukur dhe mendime të vëra si gjithmonë. Ndërkohë Inën mund ta ndiqni edhe në shëtitjet e saj kudo në Shqipëri tani më, sepse është edhe aktores fundmi me Kur ikën Macja? Po ikën. Ke ikur ti apo jo? Kur ikën Romoj. Gjithandej në fshitje do sa Grinesin do vazhdojmë ta ndjekim në TikTok, ëh. Do ta ndjekim dhe unë sapo dal që këtu ta. Një fjalë të influencer Grines, çfarë ke për të thënë? Se Danko po na vret. Besoj që i tham gjitha, e dham mesazhin, domethënë për gjithë influencerat që janë wannabe. Bëhet selektiv. Mirë, shumë faleminderit. Kemi mbylljen e programit edhe për ditën e sotme. Mm-hmm. Këto janë intervistat e mia. Dhe ne do të shihemi. Do të shihemi përsëri nesër në orën 10 me një me mua sa Albanën vetëm për sot e kishim banën tonë. Mua në Lanço. Ju do të dëgjojmë në Lanço, ne në Live from Tirana. Kalofshi sa më bukur edhe 100 vit ata që festojnë ditë lindjet e sotme, një ndërtave Al Pacino. Kalofshi bukur. Harruam. Live from Tirana.